programacionin ton pa tjetër duke u lidhur me Skype. Ne do të udhtojmë tani drejt Belgjikës për të takuar vlogeren Lule. Përshëndetje Lule. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që ne sonte. Fillimisht uroj të jesh mirë pasi pandemia nuk ka qenë lehtë për askënd, apo jo? Më trego pak si ka qenë karantina për ty. Për mu ka qenë diçka jo shumë e veçantë, shkoki se që 8 muajve që jam karantinë, edhe nuk ka qenë diçka ndryshe nga ditët tjera ose nga muajt tjerë. Për ndryshe, për krejt ata që jun konë tjetë që e kam pas këtë muaj, ose këta 3 muaj pandemie dhe koronavirusi që i kam qenë mbranda, e kam pos pak ma ndryshe se onë, për mu nuk ka pos dishka shumë ndryshe. Ndërko Lule, ti je infermjere dhe prej 8 muash nëse zgabëm je përbalu me një sëmundje me luqemi akute, apo jo? Pa tjetë nuk ka qenë momenti letë për ty dhe për familjen tënde, kështu që do doja të më tregoj pak si e përbalove, qëfar ndodhi në jetën tënde atë moment? Momentin kërë ku morë vesh, normal nuk u kone letë, përshka këse gjdo smundje që njeri jo e ka nuk mundet me përbalu letë, e aqë me pak kërë e ka një smundje si leukemi akute, por me kohën e kam marë vetën edhe kam kuptu që nuk është fundi botës, zoti kërë e sprovën dikan, duhet me pranu edhe kom pranu. Vetëm 21 vjeç, Lule, dhe pa tjetër momenti që efekte lajmin tek familjarët e tu nuk e qenë letë, si kanë reaguar ata? Familja jam e ka pritë shumë djeshëm edhe shumë janë mërzit, edhe sidomos prindë me nga që kanë edhe moshën tash edhe kure kanë kuptu që unë jam e smut, kanë pritë shumë keqë, por edhe ata me kuhën e kanë kuptu që ne nuk kemi përqi me përbalu ose më shty me zotin se qka vendosaj edhe janë mënu vetëm më përkra, më mjo pozitivitet, më mnajt ofër edhe kjo më ka bua edhe me më mënu sa ma mirë më kone me kalu këtë smundje. Ndërko, nga informacionet që unë kam, është ti ke qëndruar një muaj në spital, Lule, apo jo? Në fillim të smundjes kam qëndruar një muaj, pas taj tashtë kur ke pandemija koronavirusit prapë gati 2 muaj kam qëndruar. Aktualisht, gjendja jote shëndetësore si është? Elhamdulillah, fi zotit, për momentin jam shumë mirë dhe e ndi vetën shumë mirë. Vajza jote është 2 vjeç? 2 vjetet e të muaj. Si e ka emrin? Elin. Nuk e di, nuk besoj se e ka kuptuar situatën në shtëpi, apo e ka kuptuar? Si ka reaguar ajo? Tash vetëm se ja kanë fillu me folë dhe ka kuptu shumë mirë momentin kur flokti kam heke dhe ajo konë pak momenti që ka kuptu pak ma shumë, ja ka njësë të mbu pytje, pastaja dhe mungesën tam që kur si më konë shpe nuk e kumë po dhe ka fillu me boti për ma shumë pytje se fillim të smundjes. Lirim është bashkëshort të jytë, apo jo? Po. Lirimi në fakt, pam edhe nga vlogu që ju keni, ka bërë një gjest shumë të bukur për të ardhur, le të themi, për të ardhur më afer, pasi momentin që ti humbe flokët të tua, a i si një gjest dashurie, preu dhe i flokët e ti, apo jo? Po, është e vërtit. Lirim, kërkojmë shumë gjest që lirimi nuk mundet më kam prezent këto me mu, ne e përshëndesim. Faleminderit shumë. Si e për e këtë moment? Lirimi është shumë e vërtit që më ka nejtë shumë ofër. Si gjithmonë edhe në fillim, por tash të haloma shumë e ka vërtitu dashurin që ka ndaj meje, edhe gjithmonë nuk unë ofër meje, më ka bo më një tjepër e lumëtër, edhe po është e vërtit që i ka hek edhe flokë, kur mu më kanë ro flokë, edhe që shto së bashko po mundomi me ja kalu kësa i sprove. Ne, të kësa ti po fletë, po shojmë disa video që ju keni realizuar. Tani, flasim pak për vlogun, cilat janë video që ju kryoni, Lule? Challenges? Qa janë të tjerat? Është e vërtet që ne në YouTube nuk jemi shumë, nuk i regullojmë shumë videot, ose i qesëm shumë tjesht edhe bojmë prank, challenge, vlog kër shkojmë na ikoni marim njerës me veti, por tash për momentin kemë bo pak pauz, shko ke ta kaloj që gjendje dhe pak e pas e kemi fillu prapë.
Por tregojmë diçka që ka ndodhur me të vërtetë në realitet, hajgorët që i bëjmë na bashkëve, që i shpërndojmë me tjerë, se njerëz të pëlqejnë shumë edhe shumë shpesh kur bëhet, nashta 2-3 javë që s'kem postu, asnjë gjë na shkruajnë në Instagram, na vesin, pse nuk po postoni, ju lutem postoni. Kërkojnë video të, që doni të bëni. Ndërkohë, Lule, pak për historinë tuaj, unë e di që 18 vjeç bashkë me Lirimin je martuar, apo jo, një mosh shumë të re. Po, si jeni njohur, përmes Facebookut? Po, përmes Facebookut jemi njoftuar, i kemi pas 14 vjet, pastaj kemi fillu lidhjen, a ju konë Kosovë, unë e në Belgjikë, e tash jemi së bashko, e kemi edhe një vajzë. Si ndodhi kjo njoja, ku shishkrujti i pari? është ka një grupë në Facebook që ka kriju shoqja jam me shumë djeme dhe shumë vajza. Aty e pati lidhë një grupë shoqënor, nuk ku ditë ku shkujna i ka shkruj pari, se kemi shkru krejt një të në kohë, por pa ka i Lirimi më ka shkru mu privat. Aty kemi fol një herë si shokë, se mdo këtë 6 muj u konë, pastaj më ka shkru mu në privat edhe që shtja këmë njësë. Do me thonë që Lirimi pare. Êshtë, do me thonë një histori që ka linë në mënyrë virtuale, po që u konkretizua. Tani, Lule, më thuaj pak, si është jeta juaj, përdiqëmëria juaj tashmë këto ditë? Këto ditë, Lirimi vetëm sa ka fillu punën, përshka kë pandemisë koronavirusit e pandalu edhe nuk ka mujtë me punu tashë, qëto ditë ja ka fillu punës. Une me vajzën, e kam rutinën e njëtë, qojmë më nxesë, bëjmë lujmë, pastaj tash në e kanë liru edhe me dollë, dollim pak jashtë, shijojmë kohën, se kemë edhe kohën shumë të mirë. Ka ndo një video që do dojë të fshije nga ato që ke bërë? Vetëm e kam fshirë, e vetë një video që kom fshiju, ko në aja që ja kom bërë Lirimit prankë, kur kom lujt pak me smundjen time dhe ka pik Lirimi shumë ketë. E mas një ove kam shi për ndryshet tjera të ju se nga pëlqene dhe ju më prish shumë mire dhe për njerëzve tjera. Lule, parës të të mbyllim, do doja në fakt një mesaj nga ty për njerëzit që mbase po luftojnë me të njëtën smundje që kete ti, por edhe si staff mjekësor, qëfar mund të thuash në këto momente që po të ndjekin? Mas pare për du kretë mi falemderu për përkrojën që ma kanë ndonë mu dhe du mi ufuk njëzve që qka do që jetë anasjallë qëfar do sprove që ndroni të fort sepse ne mund t'ja dolem dhe mos soni që zoti masjallë këtë sprove shpundi botës se jo nuk është ashto ka shumë jetë për para për me jetu pa marë parasysh nuk jem asë vetëmi që këto gjana në ndodhin me ndoni që ka dhe ma keq e mundet me pasë edhe makesh, vetëm që ndroni të fort pozitiv, që ndroni pran familjes, edhe krej këto sene kanë me kalu, një ku ka marrë, kemi me ndu që nuk kanë ndohë për këto gjëna njëtën në juve. Pra, kjo së mundet të ka bërë edhe më të fort, Lule, apo jo? Po, është e vërtit. Është e vërtet mirë. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne sonë të Lule, të falenderoj edhe për video që ke kryuar, për mesajin e forcës që vazhdimisht je përmet videove, bashkë me bashortin dhe vajzen, të uroj shëndet mbi të gjitha dhe suksese në vlogun tuaj. Shumë falimderit, ju përshëndes të gjithve, falimderit edhe njëherë për ftesën, isha lanë dhe gjomi për të mirë. Falimderit Lule, miro pafshim gjithë mirat. Po, shumë, falem dire këto. Do të shkojmë në pak më të publicitet që jemi pas pak.